Një diçka që jo vetëm i jep të ushtris, por që i jep të edhe bashkëshqiptarëve, si që është vullnetit edhe morali për luft, por në vite gjitha këngullësia ti për të zhvilluar njësi dhe këngullësia ti për të avancuar në teren luftimi, duke qenë në një teren shumë të ndieshëm, luftimësh, si që ka qenë terenin mes dy pritave, mes të famshme të grykës lapushnikëve dhe të grykës së qendresës në Dolc, roli i tij ka qenë një rol shumë i theksuar në mbajtjen e këtij operacioni dhe në avancimin e këtij operacioni, që ka qenë një operacion i njohur jo vetëm brenda zhvillimeve në Kosovë, por një operacion i cili mori për masa ndërkombëtare, ku magistrata Prishtinë-Bej në atë kohë ishte një ndër problemet që trajtohen edhe për vendet ndryshme diplomatike dhe politike ndërkombëtare. Edhe pse kom qenë antoj shtabit përgjithshëm dhe ju shumë, do të thonë, na ka rastisit me shumë qytetarë të kemi fatin të jemi me të jetë përbashkëta. Por këtë rast në Mirushin, kur kemi marrë pozicionin në të Zabelit Bashadë, mi kjev, kemi pasë edhe balafasimin e partë i shatit sërvita, mund të themi, me forësa serbe. Dhe jo pa përpjekje, jo pa luftime zota, kemi arritë që ne prej anës shratit tonë pozicionohemi në vijnë parë të malit që kemi aty, dhe aje ka gjatë një luftim disa vërsh. Policia serbe në bashkëpunim edhe me forësat ushtarake kanë përdorë edhe mina hedhës në drejtim tonin, por ne kemi arritë, jemi pozicionohem në vijnë parë të Zabelit dhe kemi zbrosë edhe forësat serbe. Dhe jemi shumë e dishim se aty ka pas edhe dame nga pushtuesi serb, për arsye se ato janë vrejt dhe raportet pastaj edhe nga mediat e ndryshme i kanë dhënë për humbjet që kanë pas, për arsye se u zhvillua një luftim shumë i afërt mes forcave tonë dhe forcave tyre. Aty e kanë pasur edhe Mirushin, se bashkërisht kemi qenë aktiv për të marrë atë pikë që ishte strategjike për neve. Edhe aty e kom po edhe shkasit e Mirush Dokës, e cili vërtet nuk ka pritë farë për rëzikun, dhe nuk është një prej atyre bashkëtetarëve që nuk kanë thonë, nuk ka thënë, shkoni ju për pora, hajdi, po hajdi më zmeje. Dhe vërtet aty e kom po shkasit, aji faktikisht e demonstroj edhe një përvoj dhe vetë që i kështë në morë nga luftën dhe nga vetëja që ka pos edhe me herë një luftën në Kroacisë e Bosnë. Unë ditëm se këtu, në këtë pozicion, ku ka zhvilluar luftimet Mirush Doka, ku e bi. Pikërisht natën e 8-ën kemi ardhur prej fshatit Cerevik, zbashku me Mirushin, me Korbin, me disa ushtarë tjerë. Kemi kontaktu me ushtarët e fshatit Qendrës, edhe pasi që është bërë bllokimi i rrugës magistrale për Prishtinë në fshatin Lapushnik, ai si pikësënim i patë parashtru vetës me bo blokimin e rrugës pe i Prishtinë në fshatin në Dolc. Si qëllim i tjene kërësorë ka qenë marja e fshatit Kiev, dhe mon fshatit ku kanë qenë pozicionone forcat serbe, në numër i madhë fshatit forcat serbe, dhe i një marrë vesh që në pikërës këtë vend të, që qëtëm disa istikame, disa vendë ku t'jemi matë qigurët me luftu. Në të momente ka orë një autokolonë e forcave serbe prej Klinës që ka shku për drejtim të Kievës. Mirushi, dhe mon Korbi, me sërëzirë tina që na uzaj që këto forca mos të sërmonë tani, për si së dhe kemë me ditë sërimin e tyne, që ka në tanë planë me bo, edhe i kemi liju me shku dherim pëshatin në Kievë, edhe na jemi të pozicionu në këtë malë, në distancë shumë afër, në 10 metra për rrugës, kërësore. Edhe, mas një kohë të shkurt, jenë kësy forcët serbe në drejtim të Klinës. Na jenë ikon pikërështë këtë vend këto dhe kemi ndëgju të shtenat. Shtenat që i kanë gjuhë shtarët e qendresës, që i kanë sërmu forcët serbe. Me të ndëgju krismat, Mirushi, Korbi, pra, na ka ozu që të kalëm në këtë pjesën tjetër, ku kemi pas vendin më të mirë për një sulmu forcat serbe, edhe për një kohë shumë të shkurt
veç kanë mrejt fortet edhe me kolonë që kanë qenë, edhe kene gjuhë të na më njëherë, i kene sëmu me armët që kene pasë pozicion, përsedim, kene shaktu dame, kuptota e bonë, se masanela i kene gjithë ato gjojat, dhe leka të antiplomë, gjakë ose dhe në për rrugë. Në po qëka është më rëndësishme është rasti, ko i jeni konë nesti kam me Mirushin, me Korbin, edhe po më thëtë Ardian, ki ko i desh, e lësë plumi nuk të vetë. Ko të vetë shumë njën, edhe pisho Korbin të shku shumë për tokë, si me thonë, edhe ato e kom vrejtë, si onë kom fatin në pas, në këra, në konë ështaj e tina, i një strategu të mirë. I një strategu që e një luftën, që di që kanë shlufta. Vlinë të theksuat se pas sulmit që i bëmë forca sërbe, si që qekëm edhe ma heret, dhe ma ka pas humbjet mëlo, një auto blindë e shkatrume, një kombi i blindum, edhe mjetet tjera, po edhe njerët ka pas humbje, kemi gjithë edhe dëshmi, ju thashtë edhe maheret, më antipluma, gjakusën, municion, armë që i kanë harru aty. Po, qka ka qenë ma e mirët, më sulmi ka qenë shumë i sukseshëm nga forcat qlirimtare, në të që kësë nuk ka pas asë një pjestar të lëndumë. Dhe me thonën, akcioni ka qenë pjotësish i sukseshëm. Aksioni tjetër që më kujtohet fort mirë, cilën e kemi marrë të bashkë me komandantin Mirush Dakën, apo me njohën Korbi, është kur është sulmu fshati Thanisht. Dhe me tonë ka marrë ofenzivë forca serbe me sulmu fshatin Thanisht. Komandant Kapuqi, Moj Krasniqi, na ka urdhëruar që na, së bashku me Korbin, të sulmojmë fshatrat dalt Dresnik, dhe me që ishin pozicionuar me forca serbe aty. Kurse komandant Kapuqi me ushtarët e tina me sulmuën Kijevën për t'i dalë ndim fshatit Thanisht, dhe me thonë me shpërndarë luftën. Unë e zbashim me komandant Korbin edhe me non ushtarë tjerë, dhe me thonë kemi shkuën edhe jemi afruën në atë pjesën atje, dhe me thonë ku ishin të përqendrum autoblinda e mjetet blindume, dhe me thonë me tarmikut, edhe i kemi sulmu me mortaj në 500-she, ka qenë me mortoj liman në Gashi prej Vërmici, i tili ka qenë një shënjestar shumë i mirë, ama me të parën ka qëlluen edhe në bunkerin ku kanë qenë forcat serbe në adishëm saksisht ku është. Në atë aksion ka pas shumë sukses, dhe me thonë ka pas të lajmërum edhe vetë prej mjetëve serbe në cilët kanë qenë vrarë. Po, qëka është ma interesant aty, që sulmi ka qenë shumë i suksesëm, në momentin që na i kemi sulmu këtu edhe komandant Kapuqi Kijevën, forcat serbe kanë ndërprej në ofenzivën në fshatin Thanisht. Në 14 pril, 98, njëra 9.25 minuta ishim në sërnja e shëntarve, ku pas rënjës e zilës, e ndëgjua një ushtim, a është një ushtim në ora e planit, 250 nxënës ishë në shkollën tonë, kishë ndalë për të përshuar, edhe 20 punëtor arsimi. Në pas pak, shikuam në anën e dja të shkollës, ku dilë Korbi, Mirush Dakaj, dilë prej një vetore, së bashku me në të vlajnë, dhe aty për aty e hapen dyrt dhe morë automatikën dhe e parë e plonin që në zënësit figurëshin shumë, gjuhet i lartë dhe me 27 plumba gjuhet i me aeroplon. Për të argumentuar këtë mësë njërë, në fushën e mollit gjendëshin disa bari. Ata bëri këshin shikuar e të rritër, Bili. Këshin shikuar se si dilë të tim në pjesën e patë me të aeroplionit. Në 8 maj, vitit 98, ne kemi sulmon këtu forcat serbe. Unë këtë vend ku jam, unë ka qenë Mirush Doka, ish komandant i Korbi. Edhe me ka thonë dërës që në kanë forcat serbe të orë prej Kijeve, e me shku për Prishtinë. Kanë arrit a orë dhe blinda por,
nuk e kemi mund sva orteri që të dikën. Ka rritë e dita, kemi sulmu, e ka marrë në të losrat e një në arona tonë në. E kemi fillu sulmin, onë i rushe a konë që të, onë jëmë konë që të me gjollin e odës dhe mollin, shremet marina, e hajrez marina në komanaj. I smet më lëki a konë që të, ka i tozë, i të vëhëjnë në s'ka të në qëtje. Si ka gjithë në rushi me mitrëlez, i ka rrë atina e ka kput, e ka prej, su këna me tre me fjesht, rrët e ka prej ato, edhe ka njështë me sjell mitrëlezi, gjumje e thot, nuk ka posh mu, nuk ka mujt ajmo me ditën se na ku jena. Ka bërtit e një pëjtyne ku ka gjithë, ka bërtit, pazite, nuk ka bërtit, ushtove, ka frenu autoblinda por, i ka rao edhe me mërtoj, o bloku autoblinda por, pizgaverat gatjen rukuk në të neve. Na kem qenë shumë afer në disa, shumë tafer kemi qenë që këna mujt me gujë me sakatu ataj, jo, e jo me pluma. Atërë u këna rao, u këna rao panë dhe premje, panë dhe premje. E ka dho urdin në rusi, komandant kuevi, që për thomë njëri ma strateg në nuk kum përjetu gjatë luftës. Sa që i kemi mësu, shumë gjona i kemi mësu të luftës për tina. Ka dho urdhën një tërhjek, atëre një një tërhjek, për nuk kisha alo pluma, kisha shije në kam i gjujt alo, një më fru për tyre, se shisha të levistash, ko kam të lujt, alo, të levistë. I kem kry aksionin, ne kemi informota se kanë qenë shumë dëram, kanë pas humbje. A dhe në teknik, po kanë pas humbje, ma shumë edhe njerës kanë pas. Se 4 pizgavera kanë qenë për pletë tyne. Këtë mënë këtë venë, këtë jemi ku akon komandant kërbë, kemi pas armatim të vërlejshëm. Kërbë ka pas një bëshkëmetrelez me 100 fishek, plus e ka pas tjerat rezerva, ka pas edhe bomë me dure. Armisht të turbuar dhe të frikshëm, nga humbje të besuara nga njësiti që dhishte korbi, në shën revolti i vund zjarën shumë fshatrave. Do gjenara, male, vran njërës të pafajshëm, gra e fëmi. Por korbi u dilë të nëndime dhe atyre që kishin humbur shpresën, duku balafaquar fyta fyt me armikun, që popull të vetë t'ja largon të friken dhe t'ja këtej shpresën për jetë e liri. E kam pas vla dhe komandant. Si vla, më i moshuar me kanë dëgjuar. Si ushtar, me ka trajtuar i barabat si gjithë ushtarët që kena qenë brahët dhe në përgjithsinë e tina. Prandaj, mund të përfundoj që humbja komandant Korbit për ne ka qenë humbje shumë e madhe, e një komandantit njofur në zonën operative Drenicës, gjithësisht në brigadën 113, Muj Krasniqi, pjesë përbërse e cilës ka qenë edhe vetë komandant Korbi. Komandant Korbi është, do t'jetë, aqësa ekziston kumbi shqiptarë, do të të në kujtesen dhe do t'jetë i gjallë,